nga njohja dhe vim tek propozimi për martesë. Është e vërtet që nuk ka funksionuar? Domethënë nuk keni marrë një përgjigje pozitive? Po, është, jo, është shumë e vërtet, bile ishte befasuese. Ki parasysh mentalitetin, flasim në vitet 69-70, kur ne jemi në fazën e parë të miqësisë dhe dashurisë, dhe një ditë prej ditës duke u ngjitur nga, si thash, nga shkolla, universitetet ku ishin, po ngjiteshin për në konvikte të sipër të qytetit studentëve. I thash, kam ndërmend që të martohemi. Çfarë thanë atësha? Jo, asë të kam menduar të gjefare. Për mua një natyrë si Natasha, që pak befasuse që pata një kundërshtit të tillë, dhe aq më tepër se në mentalitetin e kohës, gjë e parë ke vajzat kur shkon kështu, ose do të thuash që unë e kam seriozisht, dhe vajzat, a e ke seriozisht. Ky është dialogu. Jo, Natasha më tha, ne kishim filluar, ne kishim avancuar në marrëdhënie, por Natasha nuk e... jo, për martesë nuk e kam menduar këtë. Për mua ka qenë befasi. Po pse nuk pranuat? Nuk pranonte familja? Apo ishte thjesht një përgjigje që do ta jepje herën e parë? Ishte strategji? Isha në një moment që vërtet nuk mendonja për martesën, sepse mendonja vetëm për dashurinë, me kuptimin e mirë të fjalës. Por martesa vjen edhe si një nevojë e brendshme nga dëshira për ta pasur gjithnjë njeriu në pranë. E mbaj mend kur shëtisnim dhe keni parasysh se nuk janë momentet e gjendja e sotme. Unë kisha gjithë një zili dritaret e familjeve me dritë, ku kishte njerëz, dhe më dhe kishte njerëz, dhe e thosha, sa mirë këta, njerëz tani janë bashkë, dhe më dhe nuk do ndaj, nuk do ikë se cili në punën e vetë, dhe kjo vjen gradualisht, dhe më nevoja për të qenë gjithë një bashkë. Kurse në këtë moment, si gjuhet, unë isha akoma në një moment që e pa përjetonja gjërat tjera.